Aktori njohur Elvis Pupa u kritikua jo pak javën e kaluar çdo konkurent që eliminohet nga Dancing with the Stars i bashkohet fan club ditën e diel, por me Elvisin nuk ndodhi kështu. Ai zgjodhi të mos paraqitej në program duke ngritur dyshimin e rjedhë se ka patur përplasje me stilin e pjesëtarëve të top medias. Madje edhe në Dance Off ai thua se nuk bëri asnjë përpjekje për të kërcyer. Mirë po për këtë braktisje nga fan club javën e shkuar ka folur sot vetë Elvis Pupa. A i shpres se nuk undje mirë fizikisht dhe e kishte të pamundur të finte në studio. Pupa tha se e ka shijuar këtë eksperiencë në spektaklin Dancing with the Stars, por kërcimi me regula dhe numërimi hapave nuk është për të, pasi është mësuar që t'i çoj këmbët ku i thot muzika dhe ritmi.